Gasta, para te calzei, me iria, natque, o constir. Calzava constir, nascistões, já estive na conturta, já está de boba, de que os espíritos, e se santa, para ter, para achar os outros, se santa, porque todos, está a 100 metros, acho que a memória, o itilar, me pode botar tríceps, ele bíceps, e a minha sonha santa, pois se chega na posse, na tríceps, que tem era, para ir para achar a família, se mandou-me. Opa, já estou no mesmo daqui, é porque eu estou assim, santo, escova a memória, ui, passa em metro, até eu quando eu falo crânio, até, creio, barbeixen, cofta, até, tu e mochichet, mirri, no cum dit san, veja um cacom, descaixa tu hop, um cacho enalt, sas mas marimonga em parco a cash, pai, eu. Pas a zëti që ashtë hëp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 ë
kam i mal, një kom e mole, 72 numër, erë së fi, thash më rinë ti mu taku me ufët para nosës. Nosës, Sofi? E ljëp, një bje jo në ljëp, shko shë nosa. Nosa me raketa që mjerën për astronomi. Shkenë. Na tam kanë shue e këm qua kryte naltë. Sa lihi burri. Në shikim ty të dashurova. Në shikim parë në kone dashurove. U shikim parë. Shikim parë të dashurova Zagor. Për sa lihe me dënu mirë me Zagor. Ata Zagor së më kam po mu veshën, ba kam e nukile për i malë, hëp, sa lihit për parakonve. Që shtojnë, Zagorim sitë për muve. Që është vre Zagorim sitë për ty, a? Qashtë! Pasha zëti për, që shtojnë, shikim dytë jem dashëru se tonë thënë shikim parë, për në shikim dytë se kërë e parë sa lihë, nuk e kompon sy, sa i folke me dika nanenaj, unë e kompon që të në veshë, për veshën e mirë, për zëti që arëm para se mu dashëru, që ashtë të thënë. O që ty be nuk përpres mu në vetë hisë, për kalëzaj vetë. Buda lice në thënë mëse vetë që të kalëzaj vetë. Mirë mbrëma, zonja dhe zotri, misafir të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në shohën e juaj Odeon. Mirë mbrëma të gjithve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptarë, ku do që të jeni e nga do që të jeni. Do doja edhe ta falenderoja dhe Radio Televizionin 21 që për realizon dhe mundëson realizimin e këti emisione. Faleminderit shumë Radio Televizionit 21. Gjithçka fillon me falenderime, sepse vërtet falenderojmë nga zemra gjithë ata që janë mbështetja jonë, suporti ynë, për të realizuar spektaklin tuaj më të madhë shqiptar, Odeon. Andaj falenderojmë nga zemra gjithmonë sponsorin tonë general, Princesa Construction në Prishtinë. Faleminderit, Princesa! Si që po e shenë edhe kjo studio me tër glamur, është dorë vendore, faleminderit shumë Metal Bau! Qka u bo, qka të zetë? Pika bo, qka bo! A dole ti, a? Ka me kjo si dëshkë? Ha? Jo si përde! Mirja, një mirë aullollë që shqie, në? Që shqie ti, në? Aullollë ti, a një mirë që... Anet, anive në? Aniva, aniva, a? Atet aniva? Nuk niva, heshë nuk niva! Por, zotin anite! Nuk niva, heshë! Rebre, a keni si mirë heshë t'i dasë? Asunes niva! Qështë me s'keni një mësë bërë e hajgore poshtë që të zëtë qëto? Asë për nëllë është me këto thashe thema anive, anive, hi qa? Hajt, hajt, këna anive, anive. More, unë në shpim, jeshte një e qëto që pëthë mëre. Hajde? Nuk ka mo gazle cjelës, nuk përkan ku me morë mo me gjuhe, jenë metë, e pranun. Thashe thema të ti, si nëllë, hi qa? Për talit mërë e sonë e sarës përbojnë në vëshpim, Pasha shpirtin e qasoj nane të piqaj, e reja e vetë bre zotë e vrofë, e shtini dorën pasulli amur, mishin e la pasulli pamesh. Edhe këtë të shëtë të shëtë. Vesh anite, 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 anite. Vesh jo dhe më njerëzit, anive, anive, anive. Nga veç edhe qëto, Allah Hili, salim dhe veç edhe qëto. Oj, Shofi, hajde të shpija ju, ata tje le gjinë në rapë. Allah, salim mire ki. Për mirë dhe ka posë voti që, hajde le, të shpija, hajde të shpija, hajde të shpija, hajde të E pra! Po shumë mirë, ma në fund vedisohen, vedisohen. Da im, më që ashe për të modhe se plok o rakot krejt, më që ashe për të modhe se kore pjubat. Jo, s'ka problem, falim, shpejtije. Anive, mëre!
nuk niva. Qeveria kish hop të ndër për gazet qelës. O, nuk niva. Mirja nive. Jo, nuk niva. Na e ma nive. Jo, nuk niva. Pasha zotën, ko ka shurdov, dytë për duf ka me qute mje, kësi ju pas kanë pshel vesh. A po, a? A nive më na em? Jo, nuk niva. A nive, nuk niva. A nive. Ja, nuk nive. Ma, bre, ok, po dhët me tharë marën kitë mosh a nive, po qysh me pëmjerës me pun të huja, bre. Po qfarë marën, po më vjen gjënashe së fënika, në thashti qajtë e mjekin me qitë hajtë. O, Nino, Nino, hajtë e të stjajtë e kiputë. Po, hajtë, po së fënin. A erdhe me mara, mirë, da marën. Jo, jo, s'ka problem, shëqër, ma, kanë fundi kush, racional prej kësaj familja, Niva, Niva, Nive. A, me të lodhë shpirtin, a? Në fam... Më falë, a Nive mëre që pe këtheshin rektori në universitet? O, Niva, Niva. Që të mëra o nga të ponina, imi këtë ponika bol mirë. O, Niva. Mihri, a Nive ti? Edhe unë e Niva. Vëllohi, o nga ka njës mu të në disa shë të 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 Niva, Niva. Na i më qashe për të modhe se plok u rakot krejt, më qashe për të modhe se kore për ju bërë. Na im, a Nive mëre? Nuk Niva. Qeveria kish hop të ndër për gazet qelës. O, nuk Niva. Mirja Nive. Jo, nuk Niva. Na im, a Nive? Jo, nuk Niva. Pasha zotën, ko ka shurdov, dytë për duf ka me qute mje, kësi ju pas kanë pshel vesh. A po, a? A Nive mërë na im? Jo, nuk Niva. A Nive, nuk Niva. A Nive. Ja, nuk Nive. Ma, bre, ok, po dhët me tharë marën kitë mosh a Nive, a Nive, po qysh me pëmjerës me pun të huja, bre. Po qfarë marën, mërë pëm vjen gjënashe së fënika, në thashti qajtë e mjekin me qitë hajtë. O, Nino, Nino, hajtë e të stjajtë e kiputë. Po hajtë, po së fënin. A erdhe me mara, mirë, da marën. Jo, jo, s'ka problem, shëqër, shëqër, ma, kanë fundi kush, racional prej kësaj familja, a Nive, a Nive, a Nive. A, me të lodhë, me të lodhë shpirtin, a? Në fam, ma... Më falë, a Nive mëre që pe këtheshin rektori në universitet? O, Niva, Niva. Që të mëra o nga të ponina, imi këtë ponika bol mirë. O, Niva. Mihri, a Nive ti? Edhe unë e Niva. Vëllohi, o nga ka njës mu të në disa shë të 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 Niva, Niva. Për shtatë qimë bajrama! Jeti, një kuku, ashtë për bajram të madhë ashtë për të vërdin. Qështë je? Valohi, betë qështë të që. A Nive mëj? Për ku me një mëre, për jam elcina o type, mu ka bu borë kësi me shalicë. Qështë? Dhe qëja gjusha, tri tërte, një baklovë dhe e lakësha pak me sek. A për a? Me të malu pak. Qështë jë mërë hajtësëm, që ka njën mas baklovës, njën amel, amelsin njën. E qëka për t'interesan me njën, e qëka me një bet? A Nive mëj? Jë type, sen s'këm një. Vjo sas moni? Jë, sen s'këm një. A një të qëka tha? Jë, të type, s'këm një, qëka tha? Tha veç edhe tri vëta për la vine mërthu qeverin, që klëp. Po për i mas lufte marun, rëdzë e që, që e rëdzë, hip e shdryp. Piste ljojnë mërë këtë qeveri me për në bëjtë din, të në të mandat, pitë kërkush, marun. E dardoni mazi për më dhime teatri. Se teatri e betë që ka lidhje. Po atishtë me po mërdu qeveria që shusht e gotë, bjemi teatrë, të lapë. E zë nëja këtër të për në i shkotë, e lëmë së të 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 të